Kosovë ndërkohë javën e ardhshme të hënën dhe të martën përkatësisht Gabriel Escobar dhe Miroslav Lajçak do zhvillojnë një takime në Kosovë edhe në Serbi. Çfarë pritet të ndodhë? Po realisht, Ilir, nuk është pak vështirë ndoshta të flasim për pritje, nëse kemi parasysh pak a shumë qëndrimin që ka dhe qeveria e Kosovës, sepse është vërtet që zonja Osmani ka përmendur mundësinë e zgjedhjeve, po ashtu deri diku edhe zoti Kurti në një forum apo tjetër e ka mbështetur një mundësi të tillë, por në anën tjetër ata janë të këmbgulës në faktin se kjo gjë nuk mund të ndodhë duke tërhequr ta zënë policinë e Kosovës nga veriu, nuk mund të dodh duke mos i lejuar kryetarët që të shkojnë në zyret e tyre deri në momentin kur mund të kemi kryetar të rinj që do të ishin si rezultati i zgjedhjeve dhe duke pas parasysh që qëndrimi i qeverisë është komplet kundër me kërkesat që i kanë serbët atje, atëherë gjasat për ose po them pritjet nuk është se janë shumë mëdha. Po në anën tjetër ka një dinamik të shtuar të Bashkimit Evropian, të Shtetit Bashkuara ka pas thirrje edhe nga zyrtarët lartë të shtetit të SBA-ve, por edhe të BE-s, pra duke filluar edhe nga vetë zoti Borrell, që duhet patjetër të gjendet një zgjidhje për ta tejkaluar situatën e tensionuar që tash kemi në veri. Kështu që normalisht kjo vizitë, qëllimi kryesor do ta ketë këtë që të gjejë një lloj zgjidhje për ta tejkaluar situatën aktuale, por prapo them, të them drejtën, nuk është se mund të presim shumë, paktën tash për tash, kur kemi parasysh qëndrimet, pra goxhat të betonuara që ka zoti Kurti, karshi kërkesave që serbet lokal dhe lista serbe ka për të, po them, ndoshta për të bërë hapin tjetër që mund të jenë zgjedhjet e reja apo çfarë do hapi tjetër që do ta dëshkallëzonte, dëpërshkallëzonte, po them, situatën dhe do të ulte tensionet në këto komuna veriore. Qartë, Kosovë, falenderoj shumë për gjitha informacionet. Urej, këndbash.